Unë do të ndaja, me qenë se lejtë, për hirtë kërë të edhe si pregu paka shumë të gjitha, po do të ndaja në tre pjesës atë vogla komendit tim, pjesë e parë krasimi El Clasico të sotë me El Clasico në dekadës kaluar, naturisht qëndron pak, nuk qëndron shumë për i vërtetës. Tani fillojmë të kuptojmë në realitet se sa të rëndësishëm ishin individët, Messi, Cristiano Ronaldo, yjet e tjerë, Katalanas, Los Blancos në dekadën e kaluar dhe pritshmëria për të parë El Clasico në ato vite ka qenë shumë herë më e lartë në raport me tani. Kjo e para, si për të treguar që natyrisht ky El Clasico nuk është kurse fia e viteve të kaluara, pavarësisht se mbeten tek ndeshja më e rëndësishme në Spanjë. E dyta, polemikat gjatë për hirtë përtetës në kompeticion tek Reali, në shumicën e rasteve si skuadër e stimuar kanë qenë më të pranishme, është ankuar vetëm një Real, ndërkohë që janë ankuar shumë kundërshtar në shumë episode të këtij sezoni. Pastaj histori tjetër nëse janë rastësore apo jo. Sepse këtë nuk mund ta qojmë dot, por mbrëmë realisht për hyrje të vërtetës në pas të penalizuar skuadrën e Barcelonës në 2-3 episode të cilat nuk kanë nevojë të ripërmend sepse i thanë kolegët. Dhe më duket pak paradoksi hartojnë kaq shumë para për sistemin VAR dhe nuk kemi goal line technology, edhe kjo është paradoksale, e cila mund të kishte zgjidhur shumë lehtë, domos ato episodë që nuk kontestimet ishin më të mëdha. Ndërkohë që e treta pastaj lidhet me diferencat që takon lojës mes Realit dhe Barcelonës, që natyrisht impaktojnë edhe çështjen e garës për titullin kampion. Për te emocioneve të garës që kanë vetë dhe tradicionalisht lidha mes Realit dhe Barcelonës, u mendoj që në këtë edicion të vogël, për te cifrat, statistikat, loja, në të rëndësi paraqitjet, qëndrueshmëria e klubeve tregon që nuk pati garë në kampion. Si do të shkonte ndeshja e mbrëmjes së kaluar, ke një barazdimi të fitore të mundshme të katalanëve, në rastin më ekstrem të mundshëm, unë besoj që qartazi Reali në këtë edicion do të fundi skuadra e Barcelonës, e natyrisht nuk prisja gjë tjetër përveç se një garë të mbyllur përpara kohe. Është në pak është praktikisht në kampionatin spanjoll. Tashmë është kampion e Realit, nuk besoj se ka... Tani zyrtarisht nuk është shpallur, por më kam përshtypjen që duhet vetëm një pikë për shkak se edhe ndjekësja Barcelona ndeshjen e parë në... Do më thënë të dyja ndeshjet për balë se i ka humbur, le themi 99% është kampione, por kampione e kujt, le themi, sepse ta ankohet Almeria e cila ka rënë nga kategoria, le themi, 15 javë për para, dhe ankohet Almeria se nuk i dhanë një gol apo një penalti, ankohet Valencia, ankohet Sevilla, ankohet Villarreali, ankohet Deportivo. Po këto asë nuk lindën sot dhe asë nuk kanë për të ndaluar në njerë. Absolutisht, por, shiko, është më shumë se ç'duhet Esmeralda, sepse... është gjë tjetër kur gabon njëherë arbitri, është gjë tjetër kur gabon dyherë, por është totalisht tjetër gjë kur arbitri gabon me dashje çdo javë, më kupton, sepse diferenca midis dy ekipeve nuk është 100 pikë, ishte 8 pikë. Dhe po ti mbledhësh këto gabime, absolutisht nuk them kurrë që Barcelona është më mirë se Reali si vjet,